Po të kërkoni ju të futit në atë ndërtesh, nuk u lejoj. Sepse po zhvillohej një takim shumë i veçantë. Altin Troplini ishte mbledhur BKH-n dhe ju lexonte urdhrin e fundit të Edi Ramës. Do të çarmatosen që të gjithë agentët e BKH-s dhe do armatosen me revole drase, me patlake drase. Ma patlaket vërteta nuk do kenë. Se ne të merruan kryeministrin. E murë të vesh besoj apo jo. Dhe kishte mbajtur të fsheht 20 e sa ditë. Praninë shkurjen e agentëve të BKH-s në kryeministri me patlake, Rama i të merrur e mbajti të fshet 20 e sa ditë dhe e nxori të nesërmen e vendimit të irenave të kushtetuesës. Të vendimit antikushtetues, antiligjor, të turpshëm, të paprecedent në historinë e Europës dhe të botës. Për një vend me shtet ligjor. Kjo i dha zemër Edi Ramës.